Në YouTube live. Veç aty duhet me hi. Qërë kur t'ja marrë kaprollit që ta kontin e vetë. Plaqe. Që ma jape prit 3000, 2500. Hërja ne, o vllo, bro. S'kam mas të njëri më fut në live, no. 1500 kretë o Rizvan ose se du më hiq. Sinqerisht, 1500 ose du më hiq. O, e ka me limit, për atë punja u blej. Se s'munën me të rejsh, le. 1000 o Alex të mu hiq. Për një ditë mërë na ka zatë akonti ati, me e dham 3000 euro. Një ditë, tek ditë! Ue, 05! O zio, bre! Greca, o s'kam follow kërka, no çuna, asnjë person s'kam asnjë person. Na, ka pra, zeta kërkan me lujt, ha? Ndale të kallzoj diçka, veç tash çova live me të kallzu diçka. Mos të vinë njerëzit me msha se s'jam të të sha. Kjo është rrjeti social, kjo unë e kom drejta me fol çka. Veç pak, unë e kom drejta me Sa fol të me thanë me sha, o ka pra, a thu tut nuk më shajnë mua e ju bëj blok. Po jo, po çaj po ti po thonë çka s'po më shajnë një ishti, unë ti je tjetër garnitur, unë jam tjetër garnitur. Po jo mër ka prolli qip sharop edhe shtu do mi milan fajet mu? Jo, jo, s'po ti do ti fajet. Amo, Po se ja fut kot o ka proll. unë mu Unë ka un para se mu fut ti qa më the? Qa më the? Qa ke se e nxef, a ke pi kokra? Veç pak, ja citat individëve tjerëve. Edhe ti, pa edhe ti. Ah, po s'ka, po s'ka, o plak. Dëgjoj këtu, o ka proll, o ka proll. A më gjërë shokin ajo? Gjëllë. Para se më arti fillun të më sha. E më the, pranonja se deri kur të futesh këtu, shaj, shaj. Po jo se të bëj unë misha, shkoni shani Po, ata. po, ngo të kallzoj diçka. Sot është e Po, ejtë. mos u bëni që ja qia rop në pidh kaq se dërli, jo pu. Ndale Po, të kallzoj zotë, mos diçka, më jemi qa. ndale të kallzoj, ndale, qa vetvetes ja, ndale të kallzoj diçka. Ë, ditën e shtun, ora 9 kiloj me mu. Unë e kofse hupi, unë e kofse hupi ku me hi një dënim shumë të rëndë ku me majt, ti kofse fitoj unë, ti kemi rrit 5 luana. Ora 9 unë videon e qes me ti e që kom loj, ora 9 të shtunën. Ma more lojën, Allah të bëf zoti.